Në njësinë administrative nr. 6 të zonës së Ishkënetës, në bashkinë e Durrësit, ka filluar të funksionojë këtë fundjavë një zyre policisë së shtetit, e cila shërben afrimit shërbimit në komunitet për të zgjidhur që në zonafill problemet e ndryshme dhe sidomos ato konfliktuale që dalin mes banorëve për të mos lejuar agravimin e mëtejshëm të tyre. Kjo zyre policisë së shtetit u shërben rreth 43.000 banorëve të zonës. Kryetari i Njësisë Administrative nr. 6, Serian Mazreku, e vlerëson shumë këtë ndihmë të drejtërisë policisë së shtetit për përshpejtimin e zgjidhjes konflikteve dhe thotë se kriminaliteti në këtë zonë me banorë të ardhur nga krahine të ndryshme të vendit ka pasur ulje dhe kjo edhe në sajt të gatishmërisë për të ardhur në ndihmë nga ana punojësve të policisë së shtetit. Ndërkohë dhe banorët shprehen të kënaqur me këtë shërbim policor në qendrën e zonës së tyre. Në Njësinë Administrative nr. 6 janë 43.000 banorë, të cilët tashmë marrin gjitha shërbimet të kjo njësi, duke vazhduar nga shërbimi i gjendjes civile, por sot është më kryesorja që oficerët e policisë dhe policimi në komunitet kanë zyrën e tyre ku do presin ankesat e qytetarëve, kërkesat e qytetarëve për gjithë problemet që ata kanë. A rajoni policisë në policë për zotën kanë ardhur në kohën e duhur, për çdo punë që kanë pasë, kanë ardhur mjaftueshëm, kanë ardhur sa më shpejt, kanë zgjidhur problemet. Se ka njerëz, nuk ka njerëz bashkë. Okej, ka njerëz më negativ, po kanë punuar mirë, kanë ardhur, kanë zgjidhur problemet. Tamam, siç mos e përmend rregullat e drejtimit të udhëheqjes së policisë e të shtetit. Duke qenë se kjo është një zonë re, kuptohet që problemet janë nga më të ndryshmet, probleme punësie, probleme zhvillimi, probleme me vjedhjet, probleme me nga më të ndryshmet. Por sot aktualisht që flasin jam minimizuar shumë vitet e fundit, pasi policimi në komunitet ka bërë të veten, plot fuqishmit janë gjatë gjithë kohës në të gjithë zonën dhe duhet falenderoj shumë dhe drejtorin e policisë Alfred Çepe për bashkëpunimin e tij, për shtimin e patrullimeve në zonë deri në orarët e vona rreth natës ku në çdo lloj ore këtu ke patrulla të policisë, oficer krimësh që lëvizin në zonë dhe ata kanë bërë të mundur minimizimin e konflikteve, vjedhjeve dhe çështjeve penale. Sipas Mazrekut, në këtë rajon të qytetit luftohet që problemet e shumta që dalin të eliminohen që në fillim dhe afrimi i shërbimit policor më pranë banorëve e bën më efikas luftën kundër krimeve dhe problemeve të ndryshme që lindin në këtë komunitet.